Përshëndetje dashur miq të emisionit Shqipëria Jonë. Jemi këtu së bashku në emisionin Shqipëria Jonë për të zhvilluar temën e radhës dhe sot do të flasim për Himarën. Sot do të flasim për Himarën pasi së fundmi ka shumë zhvillime dhe shumë probleme në lidhje me këtë trua shqiptar, me këtë qytet shqiptar të cilin shteti grek përpiqet ta helenizoj ose ta bëj sikur është diçka tjetër. Për këtë qëllim ne kemi ftuar sot në studio historianin nga Maqedonia, zotin Arben Lalla. Përshëndetje dhe mirë se erdhe Arben në emision. Përshëndetje. Shikojmë se Himara është përfolur shumë së fundi dhe është bërë një temë e ditës, pasi që shteti grek synon dhe ka vënë gjithë forcat që këtë qytet ta bëj patjetër ta helenizoj, dhe arsye dyen me qëllim që të kërkoj edhe të drejta teritoriale mbi Shqipërinë dhe ta quaj Shqipërinë e Jugut diçka greke dhe kështu që të kërkoj të bëj ekstra teritorialitet. Në fakt është një problem shumë i madh këtu, sepse gjithmonë në Greqia kërkon nga Shqipëria dhe i kërkon Shqipërisë të drejta për minoritarët, për ekstrateritorialitet, i kërkon të drejta për jo ekstrateritorialitet drejt për drejt, por i kërkon të drejta për qytetarët e saj, gjë që nuk e bën në Greqi. Ndërkohë që a ka qytetar në Himar dhe të tjera probleme të cilat do t'i diskutojmë këtu, zoti Lalla, së fundmi u bën dhe zgjedhjet, sot është shpallur edhe tavo kryetar i bashkisë Himar, pas futjes në burg të Belerit dhe që qytetërisht u emërua nga shteti grek dhe si europarlamentar. Për gjitha këto tema, unë i thash pak a shumë përgjithësi, po ne duhet i marim analitikisht dhe t'i trajtojmë njëna një. Himara, qytet fshat, me i fjallë sepse bëjmë një gabim neve kur me termin Himar identifikojmë dhe fshatrat e tjerë si që janë Borshi, Vranishti, Kuçi, Lumi i Florës që i thojnë. Por do të keni parasysh, Himara si katun, do të thonë, si fshat, fshat është ai, është gjithmonë ka qenë në presionin edhe të Greqisë prej 120 vitesh, por dhe fshatrat e Bregdetit që janë shtatë, janë ortodoks shqiptar, jo të bëj me disa elementa po fishe, janë atje Bollamët, Kokaveshët, Gjikuria tani, janë dhe të tjerë, të cilët, kolilat, të cilët prej 100 vitesh ka qenë në shërbim të Greqisë tradicionalisht, si gjyshi, së gjyshi, dhe këto janë në shërbim për të stabilizuar atë kon atje, ka para që të të një zonë pak kontare të. Gjithë këtë të vërtet në Himar nuk ka pak një kontare të, nuk këtë individat të që ka dhe në basën, në të 10 familje pak një kontare greke, apo në Bulgar, apo dhe Macedonës që ka në Elbasan 10 familje, po kjo nuk do me të një që qyteti Elbasanet, apo në këtë rast shati Katundi i Himarës, apo dhe bashkja i Himarës, banohet nga qytetarë shqiptarë që kanë kompësi greke. Kjo është një mështim, një financim shumë i fort i Greqisë në ndër vite, me pensione, me shetësi, dhe kuptohet krijohet dhe incidentet të ndryshme si që janë zgjedhë, i nuk është hera parë, do t'ju them dhe në vitin 2000 dhe në 2003, ka pas incidentet dhe me rafja atje, dhe me mitë grupeve të ndryshme, për të destabilizuar zgjedhjet që mbajnë gjithë një në Himarë. Në fakt, u pa në zgjedhje që ishin vetëm dy kandidatura, nga njëra anë kandidatura e Partisë Socialiste e cila ka kandiduar Vangjel Tavon në këto zgjedhje dhe pse deri zgjedhjet e kaluara Vangjel Tavo ishte kundërshtari Partisë Socialiste, kësaj radhe u thirr dhe u bë prefekt, pastaj direkt kryetar bashkie. Çfarë ka këtu në këtë lloj lëvizje të Ramës? A është një lëvizje e imponuar apo është një lëvizje dinake e tij e cila kërkon që t'ia kaloj grekut edhe t'i thot grekut që këtu ka një politik tjetër që përfaqëson Shqipërinë apo mos është qok e Ramës për t'i thënë Greqisë që mund të punojmë edhe në mënyra të tjera? Unë do të thoja, e kam gjetur një citim, domethënë timin, që në bashkinë e Himarës votonin shqiptar dhe kryetar i bashkisë zgjidhet një grek. Kjo është paf, edhe nuk ka qenë gjë e mirë që Rama soli Tavon, edhe pse është një lojtar i mirë i politikës, i njohur si mirë administratës, është një lojal i shtetit shqiptar dhe lojal i partisë kombëtare greke. Janë bërë dy herë atentate aty nga grupet ekstremiste greke, nazistë të majta dhe të djathta, por bashkia i Himarës, domthonë Lumi i Florës, Vranishti, Borshi,
kanë intelektual shqiptare që mund të ishin profetues për çdo servise, ashtu si kur do opozita shqiptare, Partia Demokratike, ka pasur shansin që të kandidoj njerëz të tjerë, më paqësor, më intelektual, se hidraulik Fredi Peveri, apo Petraqi Gjitëria, që e sotë në Shtetë Bashkuarat e Amerikës, shpretin, një njeri afër daljes në pension atje, për 30 vite që të të bashkuarat e sotë në si UFO, për balë të të tavo. Nuk të kemë shumë nga kjo i kërëmë, ka dy medalje, mund ketë një të vërtet, po ka dy medalje, apo dy histori, ku a i vuri pretek për taj të partis mega pistak të 2-3 dita këtë javë, shkruz dhe të. Kërëtar bështë këtë i marë një grek fri, do të tavë, por ka një në Shqipëma, që do të tavë nuk përfajson të partit greke në Shqipëma 2, po përfajson të partin socialit, partin Shqipëma, e për të ka këtë greke, të shpa me e butë, me e pranë me kjo ka të dojë, mendoj që të Tirana ka gjetur para botës, para opinionit grek, para bëhe, pregoj që ne jemi njerës që i shqipin pakizët të pare, ja ku e keni të avon, i pakizët të pare greke, ja ku e keni i pakizët të pare greke, i pakizët të pare greke, ne kam posë që i shqipin pakizët të pare tjerë. Por, ja të vitë me të nështë të pare, ja të kështë, e keni kështë të Gjipëria, Polano, që për interesat ekonomike i bëjnë dërë Gjipërisë, kombi Shqiptarë dhe vetë vetër të gjyre nuk ma një të trastinës, edhe pse trastinës e kam qyve të gjyre, ku kam bërë masakrat në jugë të Gjipërisë, piromilën e 13-ën dhe 14-ën. Pra është një loj shumë e fëtime për mu, një loj e mjegu që të tim që do kemë pa, nuk di. Rama i pëlqen të hyjë rezikjeve, po ju kujtohet në 2015 në prish një garajë të tje gjithane që kishën, po e më shpremujve në të të ishme kërë me këto një katolike mos nga bëjnë në atërë të prishu për në qërë. Edhe këtërë Rama është drejtar i mirë për momentin në krasim që të shumë partit demokratik që ka dukë të shumë keqë, shumë urtë të ka lideruar Fredi Belej, një njëri akuzuar pëse ka marrë pjesë në masakrë në Veshkëpisë në 94, akuzuar të në të kisha, dhe sot për ishë të portak parë në viti për në Belenje dhe për dëja. Pra, ka shumë e një, një keqë në të gjërë në të 3 vitës, për 30 vitës, ku i marjotë dhje që janë shqiptarë, piluri, vunove dhe shumë shatë dhe tjerë janë shqiptarë vitës dhe ata dhe janë marjotë shqiptarë, po s'ke ka element të ndinë të cak të bëjtë të mundë të ujra të miksit e ku shqiptarë për të finisht në mirë. Nëse ju jeni të rëkazë, dhe të avinire, asje nuk kemi probleme në drogën e Sipër, në drogën e poshtën, asje nuk kemi probleme në Finishtë, atje ku zhjutar ishë një pakisa kontare e greke, dhe shqiptarë me greket jetojnë në harmoni. Pra, asje nuk ka pas incidente të tila. Dhe një individ që doli në bularat me Kalashnikov, për i dënimin e merituar, dhe nëse ka shqiptarë, elementët që e ndërurë në kacitë të ndjeri, ishin element që erdhën nga Greqia dhe ekstremisë, nuk ishin element ishin njësa kontarë që jeton greket në Shqipëri, pra në tropull e tje. Po mirë, deri sa Himara është shqiptare, kjo nuk diskutohet se është shqiptare, por ku janë kandidatët shqiptarë të Himarës në fundë-fundit? Pse politika e majtë dhe djathë, e cila përfaqësojnë gjithë shqiptarët ashi, duhet pa tjetër të vë një kandidat minoritar në atë Himarë? Për ku janë kandidatët shqiptarë? Në fundë-fundit PDU-ja, ku u reshtua kësaj radhe? Pse s'kishte një kandidat të vetin? Ashtu si që e dini ju po dhe Shqipëria që Partia Progresive Integrim do një të traullë, Partia Çame, e ka vëpërndërinë asaj në gjitha qarqe ku ka një popullësit dërmuese shqiptarë, në më thënë, me origin nga Greqia, pra nga Çamria që janë përzënë në 24 masakra në ushtria në Greqia në Bonozver, ta, të shtriri në bashkine i marë. Por, në temë të një, që Zotë i Ramë e ka një dojë ta, që një përgare e shvëtëmi me ndimi im, duke pagu të pasyshi që kur ishi njëri që përte me një bagaj dhëndrës atë nga dërmi u Mosgaboj është, jo nga i marë atë shatë, e të tjera që dhe bashkuar me një aktivitet me PAM Federatën e periodës e një aktivitet me shëqatën Greko Himariote me një përkrajet madhe nga lobi Greko-Amerikan, me një përkrajet madhe nga shteti Grek, dhe atë e Zotë Rama
për të bërë ball, domethënë antibiotik, prebiotik, ose nuk ta themi ne, që është shkencëtarë në mjeksi. Jo, këtë nuk e bënë dyshim dhe ndoshta ishte zgjedhja më e mirë për Ramën, por përse mos kishte edhe kandidat shqiptar, të paktën për hir të asaj që jemi në Shqipëri, ose s'ka kuptim. Në një farë mënyre i ka thënë botës se në Himar ka vetëm grekër, s'ka shqiptar, ku janë shqiptarët? Ose tani në të dyja rastet të dy shqiptar janë ata, po njëri përfaqëson Greqinë hapur, tjetri është pjesë e minoritetit që punon, që nuk do t'ja di se është grek apo shqiptar apo çfarë është, bën punën e vet në mënyrën e tij. Pra unë jo thash pak më parë, Rama gjeti një komandar e shkëtimi, zotin Tavo, përballë asaj dallje të madhe që Greqia, Partia Demokratike, Angel Dule dhe lobi greko-amerikan zgjodhin gjikurinë. Nëse do kishim zgjedhur, mendoj unë, Partia Socialiste i Njëjtë, që njihet shqiptar në atë zonë, do ishte tepër e vështirë fitoria. Duke patur parasysh që zoti Tavo është një njeri lojal ndaj shtetit shqiptar dhe Partisë Kombëtare, një administrator i mirë, se ka qenë prefekt, ka qenë deputet, ka qenë ministër, është një menaxhues i mirë i politikës, e njeh shumë mirë terrenin, është një njeri që 30 vite luan në lojrat e politikës, ëh, sa PSLS i pastaj prapë PS, është një kocimir, pejtar i mirë. Dhe Rama do të këtë rast, mendoj unë, t'i dregonte Greqisë dëmbët që ne mund fitojmë dhe shumë thellë. Dhe fitoria mbi 1400 vota, po një mbi 1500 vota, është një fitore shumë e thellë, ku kemi parasysh bëhet fjalë për rreth 10.000 votuar që do të zgjedhje. Pra nuk ishte 3.000, do të rreth 10.000. Rama fitoi shumë kinçë. Dhe tregoi Athinës që mund të jetë juve ju me vetveten e juaj. Domthonë, për momentin, në aspektin politik, është i komandari që shkotovi anijen, që ose përsës, po që dhe fiturën tonë komandare, që si që tash, zotë ta i fe praktivitit e ekstë nacionalit e greke. Është bajsor, i përket aktivës komandare greke, respektojnë të njënja dhe shqiparve, e për shqipar, tim për shqipar, ju në shqip. Pra në të provokatur dhe të tipë, bërës i shtetit shqiptar, zotit, apo të të gjikuria. Duke qenë se jemi me lidhje interneti, ka dhe problemet e saj me zërin, lidhja me Skype, me Skype-it, ka oscilacionet e veta, por gjithsesi unë deri tani të kuptova. Por një pyetje e drejtë për drejtë është tash ndryshe nga pyetjet e tjera dhe ndryshe nga gjitha zhvillimet e tjera. Dua të pyes për rolin e Evropës në lidhje mes çështjeve shqiptaro-greke. Po shikojmë së fundmi që Evropa financon ende Greqinë pa fund dhe fondet që Greqia i merë, pjesën më të madhe të tyre, i hedhë një pjesë të tyre, do më thënë, nuk dua ta themi madhe apo i vogël, një pjesë të fondeve i hedhë edhe për të blerë shqiptarët, për të blerë vota, për të bërë këto që bënë, se shikojmë në fund fundit gjithë ta që po kandidojmë për Greqinë, që bënë gjasme vorio e period, apo që vetë quen vorio të tilë, nuk janë gjithë tjetër, vese shqiptarë që kanë shqitur interesin, kanë shqitur veten e tyre për shkak të interesit, kanë shqitur komësin e tyre për shkak të interesit, sepse po të i shikosh të i gërmosh në thellësi, asë një për e tyre nuk del grek. Adere, cili është pozicioni Evropës, zoti Arben, në lidhje me raportet Shqipëri-Greqi, dhe pse Evropa nuk e detyron Greqin që dhe Greqia të njohë minoritetet që ka brenda shtetit saj? Nëse ne do të themi të vërtetën, e jithu të bashkimit e Europian, do të fiqan antare të pjëleset e saja që ato që e themeluan bashkimin e Europian, e themeluan ta parime të kishterat katolike, dhe rastish dëmë ty e ka bashkimit e muri bashkimin e Europian, themelua të bazë për të sëpërnë tjera që të mislimatë që Shqipëria e shumis do të mislimatë. Bashkimin e Europian dhe vëndët e bashkimin e Europian, të që shakia që ka qenë, dhe që që është Franca, jam vëndi që kanë investuar, temeluar shqipë grek, në të tjerë në të rrasë në kërëzët të shqiptarë. Pra Franca, Liga, po dhe Rusia, jam ata në kërën dhe se viti që e kontrojnë në tim 1800 dhe isë një 1800 vjetëm në Grigjizë në të kërën të rrëgjizë. Që të shkëputëshe, pra, Europë ka përkëtë e shtetit grek, në shtetë blisët në qitë, duke jalar dhe 300 miliard euro, duke kudur për asin kudur për shkimin e rotanë, që janë parë të po,
e unë nuk kërë që bëshim Europian, në mështë që Shqiprim përbalë politikë. Nësë të shikojmë Greqia, bëshim Europian në shortak i këtisë Shqiprim qëretarët të kulturë të në Shqipe. Mosa, anoj bëshim Europian, kur 10 vite që këtë në Shqiprim, të votëm dhe ligjim, për pasërimin e figurat të këtimu i që i kërëjmë, të fikume politike Shqiprim, të në kërëtarë bëshim deputet e tjerë, në të rrasë për shumë, bashkime Europian, ka prekuar ero deputet, do të Feli Beleri, i dunu, ati i përkëndarë në 90-te, në formës prejër, dhe ka bërë burg një vitë kusë, i dunuar në 2004, me 3 vitet sa burg, në formës prejër, për imin e simbolit qëtërore kontarë në Republikët Shqipëris, dhe i dunuar së fundi, në formës prejër, për vjetë e votash, apo të këpërdorim votë, të pasi mund të temë. Pra bëjeja pranon, konceptin të esh një erë deputet të tjilë. Edhe përse ka fukuar me votë popullore, bëjeja për të ehishte mandatë. Pra është një pak, real, kjo që bëjeja pranon të të temi një erës të dërë. Shqipërisi kërpallë, që një kërëtar bashkije, që është dënuar dhe 2-3 figurë, të japë i dërëtje dhe mështë një dhe të preshojt dhe bina për të vitën si kërëtar bashkije. U nuk presh një përkraje nga bëjeja Shqipë. Po për kërë zi bëheja, për krakë konceptin e vëndëve të përshmë si që Bukaria, Greqia, nuk e di Kroacija apo Slovenia, që kam pas probleme, që ty shmë bëheja, në përshpakicë në tipë të tare, që ty shmë bëheja dhe shqimë të mirin kur. Në nuk presë që Shqipëria, të antarëtë të bëheja, për bi kushtë të i vejtë Shqipëra, për bi kushtë që të i vejtë Greqia në të rrasë, për zgjerit e pakicë të kontare kërege, pra jam pesimistë. Në partë për e 20 vite tjera, Shqipëria mos pretendoj që do ndërëtëm të e, të mbi kokët e shqiptarve, rridi i luftës i Greqisë jora si si një hanxarë, kur këtë një gjithmonë një sektore u shqenë populatë në saj, në zëmët e saj, fmitë e saj, të luftë me Shqipërinë, që gogojë Shqiptarë janë gogojë për Grekët, edhe pse kemi atë 20.000 martesë të luftëse, edhe pse kemi 500.000 Shqiptarë që përnojë dhe në Greqisë falsishë, e ka i shumë vitë. Po përshë të shteti greke, institucionet greke dhe kisha greke, ushqenjë racizëm dhe i shqiptarve, që jemi fqinjë, nuk ikim do të nëndë, dasa ta nuk ikim, por kjo është e vërteta, përre mos frisin nga bëheja për kraj i Shqiprim. Po për kundërzi, Greqinë e finansion dhe shumë shtetet tjera në të në Shqipëris. Është rasti parë kur Parlamenti Evropian merë në gjirën e saj një burgaxhi, unë nuk e di si e sfikon Evropa këtë veprim, por dhjetë që për disa muaj a i delë nga burgu dhe shkon aty, por që interesa do mbroj në fund të fundit, se a i vetëm interesa dhe Shqipëris nuk do t'i mbroj aty. A lejohet kjo që në mënyrë të njashme një individ të zgjidhet europarlamentar dhe të mbroj hapur pa arsyetim logik interesat e një vëndit tjetër fqinjë? Dhe njerë e thash, Bashkimi Europian kërkon dhe nga ne pastrimi, vetimu për politikanët ta, por nuk ka një ligj për vetim për politikanët e saj, se janë rreth 700 ca euro deputet atje të vendeve të ndryshme, që asë nuk e ta euro deputet, që nuk e di ku bi Shqipëria fare një. Ja, u them unë, euro deputet, sepse janë 700 ca, nuk merën se cili me Shqipërin, me Kosovën, me Makedoninë, në vëndi unë. Por, për një bederi, do të britë më të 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 dhe bënë gjithë qërje për këta eurodeputetet grekë, gjdo vitë, gjdo mujë, gjdo gjesh mujë atje, dhe eurodeputetet e tjerë bëshim në rajë, qeshti me këto budalujë që jetojnë në këto vitit 2024, gjuha, kombi, ndrimi bufive, thojnë grekët, shqiptarën përna rafë, në përri një Shqipëria që vëndje, sa i dobët është, pa ushtri, një vënd që rrët 2 milion banorë që banojnë përheshën, 2 milion ka një kur jashtë, dhe nuk mund ketë një rezikshmëri, Greqia, gjusore, historike apo armatimin nga Shqipëria. Nuk mund t'i asë që dëmë, dhe t'i pra. Shqipërësëria të përgjithën, qiren, qiren, qiren. Nëse do të fiton të gjukuria Himarën, dihen pasojat negative, jo edhe për Himarën, po për gjithë Shqiprin, po që do të ndodhi ta shi që Himarën e mori tavo. Qëfar lojt drejtimi do të kenë mardhënjet shqiptaro-greke dhe cila do t'jenë lëvizjet e radhës të jo të tavos, por të atyre që detyrojnë tavon të, do detyrojnë tavon të bëj atë qka duhet për më mbrapa. Unë nuk e di prapasketa dhe programin kush janë mbas tavos që da detyrojnë, por unë e këshiloj zotin tavo, ata banorat e kam probleme prona,
është një lojë dyfish ku në bashkinë e Himarës kërkojnë pronat e trashëgimisë të gjyshëve dhe të babalarëve, ndërsa në tërë Shqipërinë, shteti shqiptar me një ligj keq, me një ligj rrugaçor, 7.1, u mor pronat, pronarët të tjerë dhe autorët të tjerëve, si të nërë të ndropën, i bom një të përkarë të tege me pronat e shqiptarëve për gjërë kësitëve. Ndërsa në i marë lojë dhe ishtë në të shqiptarë në ta, e bëjnë për gjyshëve dhe si gjyshë. Ne ti një pronator, e juam, e për pakicët e tjera të mëtare që këmëtim, bëmë pronar me toka tonë. Pra, përse zotit tamë të gjithi problemi tonave, problemi të kërkullimi në të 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 rrugës, të kalit, në këtë asë një problem me banu të tusit të Greqia, të i nukë detaj, ma shtë me qëtë të baza, që në i ndodhe në të madhe. Nuk është, nuk ka probleme, nuk ka probleme të tike, probleme qëtore, që në të probleme se i shpikë kërëtarë kanë qenë. Po ju kujtë do të bolan, Greges i ju zyrta Neymar, kur ishtë e isha kryepër dhe bërë, të rrëbja të njerë, shkullë tabelat të greqishme, rrëkën e vërë as, qatrat e mështë prejdet, e të rrande, futi bolan, të ju. Dhe nuk reagovi shteti shqiptar, në të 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 bërë të të bërë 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 të dhullovi simbol të përkare të rëpërkërëpërisa përkëtarë. Pra, nëse zëtëtavë do përkëtëme një mirë, administratë presojë, filloj, për pronat të po, është dhe gjithë të kaloj qërë. Po, problemet pronave është vërtet i problemet madhë. Në një ranë shikojmë kryeministin Rama që interesohet për pronat e gjyshërve të vetë nga anë e nënës, dhe nga nga tjetër nuk po e fletë një fjalë për pronat e gjithë shqiptarve që kanë dhe nga nëna dhe nga babaj. Nuk e di, ndoshta dhënja e drejtës pronës familjes e Ramës, ndoshta do t'i hapi rrugë dhe marjes e pronës e gjithë shqiptarve. Nuk e di si ta trajtojmë këtë, apo si ta shikojmë këtë projekt në të ardhme, dhe se dim se si do zhvillohen, por një gjë duhet t'jetë e qarë se Shqipëria ka shumë kohë që po sulmohet, ka 200 vjetë që mbi teritori shqiptare është krijuar jo vetëm Greqia, po dhe shumë shtetet e tjera, madje të gjitha shtetet e Ballkanit janë krijuar mbi teritori shqiptar, duke asimiluar, duke zhdukur dhe duke vrarë barbarisht popullsisë shqiptare, me fëmijë, me gra, me pleq, e kështu me radhë, dhe duke i mohuar të drejtën shqiptare për një jetë normale aty ku ata kanë qenë autokton, tashmë shtrihen disa 10 shtetet e tjerë që nga Serbia, Greqia, Malizi, e kështu me radhë, dhe që ende nuk po u jepet e drejta. Shikojmë që ka, si shtash, 2 shekuj që kjo luft vazhdo dhe është në majën e kurbës e saj. A do të vi një ditë që këto pa drejtësira të mbyllen, a do të vi një ditë nëse Shqipëria futet në BE, që dhe Shqipëria të kërkoj ato të drejta që i takon për ato që ka, do me thënë realisht? Kalëm të pyrë të parë që ishi që zotë i Ramë në një prodhë, takët, a është politike nga opozita, shqiptarë a është të përtenë. Por po ju të djeni, sepse shqiptarë të halërën dhe kujtetë dhe kam të dodo. Ka një këndë 3-4 personalitetet që i kanë akuzurë e media, që njeri zotë i Godo dhe zotë i Kishatë, që ishe presidentë Godo, që të ku përpakin post lartë, tërë vinë e kanë matë karikësirë dhe shumë të tjerë. Lidhjet e tyre që ka kënë pushtetë, ka kënë të tyre, në të zoni Rama si piknisje e panë një. Nëse është vërtet kjo, të të që kam e zonë të kapuz mediatike e opinës. Po, ka lëtë e pytja të tërë, që në cimë të malë kërë që i Shqiptare, në të kërë të trojëve Shqiptare, në kërë të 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 histori një që përshkru në fitusin një të mundi. Por e vërtena është një. Nështëpojmë, e tre shqipët më dhaja që në atëko në 1121 në këtej, kurur shtetë shqiptarë toka shqiptare. Një që ka në qimë, Rusia në atëfarë, Britanijë në madhe dhe Franca. Qikët, kanë fuqizu me të hola me lekë më dhaja.
dhe me ushtar, me mira, mos në në mira, Greqi, Serbin, Malin e Zi, të cilët u themeluan si shtetet. Pra, të shtetet u themeluan me shtytin e këtëre vëndeve që ne i njohim si vëndet bashkimit Europian, Britania dhe Franca dhe Rusia që ishe perëndori. Pra, kanë luftuar të paktën 1 milion lutë kundër perëndorisë Osmanit që morën tokat e Shamërisë, që morën tokat Maqedoni, që mori Serbia në atë që ka pas publik të Shamërisë, Malin e Zi. Pra, gjithmonë që temë Rusia, Franca dhe Britania. Dhe nëse do të shikoni me kujdes, shqiptarët ishin të varfër gjithë një, sepse nuk kemi pushtuar vëndet të tëra, në të i misërisë botët, të së të mështë të Europër, vëndet që sot ne i shofim të pasur, i gjelozojnë, i kemi të mirë se janë shumë të vëndet varfër, janë vëndet që kanë pushtuar popët të tjerë, janë vëndet që kanë bërë kolonizimit dhe kanë grabiru të tjerë të popës, kauçukun, diamantet, e shumë vëndet edhe naftë. Pra, nëse shikojnë Franca, Britania, Holanda, Danimarka, Portugalia, Spanja, kanë qenë vende pushtuese të popujve të tjerë, 400 vite ata kanë grabitur pasurinë e këtyre vendeve, që kanë pasuruar vendin e tyre, zhvillimin e tyre. Nuk është e rëndësishme gjë, duhet të shikojmë me shkëpijë dhe këtjelë të histori se si Portugalia asimilohi Brazilin, një vetë të redë kine ca një njërës i shkëpunë. E dhe kemë, po marim një fakt, po ashtu Holanda, po ke Bruxelles, ke e gjikën një vetë Hong Kongu, po jo Hong Kongu, Kongu, që akoma të jenë vite shtatë nga pasur një një diamante dhe tjere, dhe ka shkëpunuar sklavërin, të kanë bërë dhe shqitën e njërës sklavërve, gjë që ne, shqiptarët, të pakën do të dhe në prendërë në sman, nuk ka pasur një një njërëzisht, sklavërish, nuk njërë është teorie slave në prendërë në sman, e në të me këpër të tjera. Asë më gjithonë në ana historike dhe me fakte. Pra, po të gjelozojmë të këndër, i të kemë ka Marokun, Libin, që ka bakë nga ata faktin e tyre. Në bashkimin e Europian, pjesa maj matë janë vëndë pushtuese, të kombëve të tjera, kolizidu të kombëve të tjera, ka të këtërës kërgjur, identitet e tyre dhe ka nga pasërujit, janë ka që pasërë. Pra nda kjo të një ditë, këri në kërës të historisë, nuk e gjelozojnë të vënde, nuk e gjelozojnë, për fundër që du të kemi patin të tjera, për të këtë ata të kanë kur në që i kemi neve, ne kemi harmoni familjare edhe të parë, kemi shqinsi e mirë me njëri tjetëri, me të qinjët e shpive, një që atit të shtotë për në Europë. Pra, po si gjelozojnë të janë të rasishën të vite sulën shqiptarëve, projeve shqiptarë, duhet atë të kukan nuk të sërë të vite të shqiptarë, po më të kërinarë në 800.000 rrugë, dhe të malizi ku ka një shkotër ka pasë 100.000 rrugë, Bielorus e tje, kjo histori është e njërë, dhe mbreti Zorë, dhe Zorë i Fanolin, ardhë me rrët 306 ushtarë Bielorus, mos nga 3600 ushtarë, mos nga bojë, Bielorus, dhe pas një marveshje, ta do të vinin ushtarë të rusë, mos toni vini dhe i toni aty, dhe të rrë aty, e që popullësis ma dhe grekë, është më rrë, të sërbë, pashtë parë në zi, të shikojmë historinë. Po, është e vërtet, historia është dryshuar me dhunë, por shikojmë së fundmi edhe shumë tensione, sepse baza etnike është baza e çdo llojit drejtë e jetesë e çdo populli, tensione të cilat me sa duket po kërkojnë të reformatojnë prap botën nga e para, të paktën Evropën. A do të kemi një reformatim tjetër të kësaj Evrope dhe të kësaj bote, zoti Lalla, apo do të vazhdojmë mes tensionesh të zvaritemi edhe disa qindra vjetë tjerë? Si që vëndërja geopolitika e botën të ndërshonë, se dy vëndë janë shumë të qishme botën e kandarë, Amerika, Shetë Bashkuarët Amerikës, Turqia, që pa do prasë dhe Angli, Fransët dhe Gjermani, që përbëjnë dhe Turqia, që është bërë dojtarë në kërën e botës. Shpesojmë që këtë luftë, këtë pache, sotë në Palestini, në dhe tjera, apo nuk rajit, për fryrën e një luftë, nuk është e mirë për popullësit, ka në tonë tokë, të që ka përrojët toka, por e jona që të pojmë, rrujnë e me frutat e këtë, perimin e këtë, në të këtë zhvillimin e dhe që është për ushqim, muna për një tjera, dhe këtë pri që do në të kjo në njësa pjesë të planetit, por
Në Balkan nuk do kemi qëtila se të Balkanit njerë, janë pobër nga njëta, pobër e Balkanit janë përpëruar nga njëta, por janë politikanë në shërpim, pare të temi, interesa ekonomike një të qare e da, të të lufta me disko, sepse ne këtë lufta dhe i Shqipëslavisë, e pamë dhe në Kosovë, pamë dhe që ishën në Maqedonë, përtojmë pache, sepse ka dhëmë të gjithë, për nëse këtë të vetë e vitë, atër e kipër shumë i vëndë dhe të shkatoj. Përfëj që bota, ta e se që Rusia është e partë të pikës, kënë lojtarë për nëzitin e luftën, kënë lojtarë për pache, të arre që pache dhe më të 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 milionë, të hepëmve, izajtive, të arre që pache të njësër të Ukrajinës, që të shmirë që hukë e hukë një jetë e njërzore është edhimshme, është platë, nuk të shikonë. Nuk është mirë që kemi humbje jetë i njërzore, është trishtim, për interesa ekonomike. Për në të unë të dëshiroj që mos të kemi luftë. Për që si të povim provokat lajmet nga provokim në ndekëtej, vrasje në ndekëtej, kam frikë se në pjesë të tishme tokës do kemi luftë. Në Balkanë nuk e parashikoj që do kemi luftë. Ne kemi politikanë të përgjishëm, kjo Shqiptarë, kjo Bek, kjo Serba, kjo Makedonës, kjo Makedonës, e duan paqe, ne duan misin midis popujve, dhe të punojnë që të arrijet një paqe, duke izoluar zërat nacionaliste ekstremiste, duke izoluar zëra pakët që janë për nëzit e luftë midis njerëzve, midis fqinjve, midis shokve, midis njerëzve që përnë trektime njëri tjetrin, pra shpresoj ke paqa. Po, shpresojnë të paqa, mirë po, ja që gjendja është e tensionuar dhe ajo që dim, lufta vërtet është e vështirë për gjithë dhe merë jetë njerëzisht të pa fajshëm, por në fund fundit formaton e dhe kufin të ashtu si shduen dhe nëse do të këtë luft, humbja me ma do të jetë për ato shtete artificiale që janë kryuar si pasoj e fillimit të këtyre luftrave këtu e 100 apo 200 jetë për para. Mirë, janë bërë shumë pjotje interesante, zotë Jarben, dhe përgjigjet akoma më interesante, por përgjigjet se vërtetës duhet të themi që lajmërojmë nga regjia që zëri ka pasur oscilacione si pasoj e internetit dobët dhe e shkëputjeve të erpaseshme të zëri juaj në kartë me pak ndërprerje. Kështu që ne do të jemi përsëri në lidhje në herë të ashme, ndoshta me mënyrat të tjera ndërlidhje për të siguruar edhe një zë më të sakt për të marë edhe dëgjuesit ato përgjigjet që duheshin tamam. Nuk e di nëse keni diçka tjetër për të shtuar për asta mbyllim. Unë ju falenderoj për ftesën, ne mundohemi të sjellim zërin paqësor të njerëzimit, të ulim tensionet, të lajmërojmë njerëzit e thjeshtë që mos të bëhen shumë merak dhe mos të vrasin mendjen se do kemi përplasje midis kombeve, midis popujve dhe midis fqinjve. Por i themi dhe atyre që janë ekstremistë që provokatorë, domethënë këtë rast që kemi në Imar apo Krekët, i lejmë të ulet fishta politike se nuk do të dalin në krye. Shqiptarët sa më shumë e provokojnë, ai më shumë e gërcohet. Shqiptarët nuk kanë kohën me të mirë, me paqe, me butësi, ndërsa me egërsi dhe me dhunë, koha ka të reguar që shqiptarët bënë më tegër dhe gjithmonë i kanë fituar luftrat dhe beteja. Ju falenderoj, ju përshëndet, edhe ne ju falenderojmë. Të mbarë të gjithë dhe të kemi shëndet të gjitha. Edhe ne falenderojmë për këtë lidhje, gjithashtu gjej dhe vend të falenderoj dhe gjithë ndjekësit tanë që na kanë ndjekur në këtë emision, do të jemi përsëri në erë të ardhshme së bashku në emisionet e radhës. Deri atëherë, kalofshi sa mirë dhe mirë pafshim.